Siri. Mirë, zoti kryeministër. Drejtoresha, qendrëresh këtu, ha. Shëndetje shumë dhe mirë. Me gjitha kushtet optimale për personelin dhe për pacientët. Te pana kanë një herë më shumë kënaqur. Siri. Unë përfshin 300 qendra shëndetësore për të rikonstruktuar. Si e? Gjatë mirë? Ja, djeta. Dhe bësh vaksinën? Qëshimi, po për vaksinë. Kemi vaksinuar mbi 60% moshës mbi 70 vjeç. Ja, mua më shëndet që në shumë më. Jesë mirë. Ministër. Shëndet, e mbaruat? Po, po. Çdo gjë rregull? Përshëndetje mirë se na erdhe. Çdo gjë rregull? Buzqesh Shqipëria, buzqeshim edhe neve. Bravo, bravo. Vetëm ju na bët me krah. Që na i hoqet këtë stres. Se u vetë zoti kryeministër e provova se ç'ishte. Po rrofshi, rrofshi, rrofshi. Kur e kalon? Në muajin tetor. Në gjendje pothuajse se kam dhe sëmundje shoqëruese dhe e kalova pothuajse, po bravo stafit mjekësor, bravo juve. Tani që na gëzuat dhe me ardhjen e vaksinës, jam e tërë dhe e gjerë. Them se çdo njeri do ta kaloj me sukses. Patjetër. Faleminderit. Dhe jeni mirë me shëndet. Faleminderit. Rrofshi, rrofshi. Marsisha. Kur është? Po, jeni mirë. Jeni mirë.